Gramsci ka qelur eventin 4 ditor Gushten Fest, gjatë të cilit zhvillohen aktivitetet të ndryshme dhe panajire që pasqyrojnë vlerat dhe traditat e vendit. I pranishëm në ceremoninë e hapjes presidenti Bajram Begaj, e cilësoi si një mundësi promovimi për potencialin turistik që ka kjo zonë. E pranova me njërë ftesë dhe me shumë kënaqësi për të marrë pjesë së bashku me ju në ceremoninë hapse të këtij aktiviteti. Zbulojmë bukuritë e natyrës së zonës, magjepse nga kanionet, ujvarat, liqenet, traditat historike e kulturore, kulinaria plotësie, të gjitha këto të zbukuruara nga mikpritja e ngrohtë gramshqote. Kreu i shtetit theksoi vlerësimin e tij për panajirin e kulinarisë dhe artizanëve. Jemi sot këtu, gjithashtu në këto nisë kaq interesante të bashkisë Gramshit, për të promovuar zeje dhe punimet artizane të zonjave duar arta gramshqote. Për ne, mbështetja e trashëgimisë kulturore nënkupton promovimin dhe vënien në dukje të rëndësisë së saj. Të qenit pjesë e këtij panajiri nuk na ndihmon thjesht vetëm të njohim edhe më shumë atë që zotërojmë në traditën tonë kulinare, agroturistike, kulturore, por njëkohësisht ta ruajmë, ta vlerësojmë, ta nxisim dhe ta përcjellim te brezat e rinj. Gushten Fest zhvillohet për gjatë datave 17 deri në 20 gusht, duke promovuar atraksionet turistike të zonës.